Atëherë, duke qenë se në sallë të kuvendit po bëhet gjithmonë e pamundur për të marrë të drejtën për të folur, siç ju e dini, unë kam kërkuar interpelancë kryeministrin e vendit, shtrova pyetjet, dëgjova me shumë durim shtjellimin e tij prej një ore gjysmë. Dhe normalisht në bazë procedurës duhet të kisha patur mundësinë për të bërë replikën time, duke qenë dhe se drejt për drejt u përmenda apo u atakova. Mirisht, në sallë po ndodh një aleancë e çuditshme. Kryetari i kuvendit refuzon të plotësojë këtë detyrim që ka Kashimeci, si deputet kërkues interpelancës, dhe të më jap fjalën. Fjala shkon në mënyrë çuditshme te deputet që përvojtojnë një grup opozitar, por jo grup Partisë Demokratike. Dhe pavarësisht kësaj duket se ka një aleancë për të mbajtur në heshtje, atë që paralajmërova dje, kjo është një aleancë për të heshtur parlamentin e Shqipërisë mbi Kosovën dhe situatën e saj. Është paraqitur një draft rezolut për të votuar, një rezolut shumë e varfër, shumë minimaliste. Kur dhe të ky tekst, e thash dhe në sallë, kur dhe të ky tekst, dhe jeni gazetar, ju lutem, mund të ahullumtoni apo t'i pyesni kolegët e dy palëve të aleancës, qoftë rithemelimin, qoftë presidencialiste, i referohet sulmit në datën 24 si një njësi terroristësh serbë. Është pikërisht ajo çfarë thot Aleksandar Vučić. Aleksandar Vučić nuk e ka mohuar se kanë qenë serb që i ka sulmuar, por serb të Kosovës. Aleksandar Vučić mohon implikimin e Beogradit lidhur me këtë sulm. Dhe është e papranueshme që në tekstin e rezolutës të parlamentit të Shqipërisë të pohohet ajo çfarë Vučić deklaron. Që janë terrorist serb, po, por Beogradi nuk ka lidhje se janë serb të Kosovës. Këtë kërkon Vučić, dhe këtë në mënyrë ose të pa informuar, ose dashakeqe, po infiltrohet në tekstin e rezolutës parlamentit të Shqipërisë. Dhe kjo është e papranueshme, dhe ky tekst është i papranueshëm. Unë kam kërkuar futjen e tre amendamenteve, të cilat do të përpiqen të japin, të rekuperojnë sa do munden këtë tekst amorf, pa kuptim. Nuk e di se si do të reagoj kryetaria e kuvendit, shumica, sepse duket ka një akordim të plot midis shumicës socialiste dhe pjesës opozitare të rithemelimit për ta mbyllur këtë debat, për ta heshtur këtë debat dhe për shkuar te kjo rezolutë e pa kuptimt, e pa ngjyrë, e cila nuk gjen guximin as të opozitës serbe në Kosovë për të folur dhe për të akuzuar Vučićin. Rezoluta e parlamentit tonë sot, ky tekst, ku referohet njësive terroriste serbe, pa thënë qartësisht me zërin e Republikës Shqipërisë, jo duke u fshehur mbas Kosovës, se dërgusi dhe drejtuesi politik i asaj që ndodhi në veri të Kosovës është Aleksandar Vučić me një plan të qartë aneksimin e veriut të Kosovës, ne s'kemi thënë asgjë, rasti ky parlament sot nuk ka guximin dhe kurajn të thotë edhe këtë. Ky rezolut në fakt reflekton rezolutën e parlamentit të Kosovës, zoti Çollaku, që e trajton në sulmin terrorist të Serbisë ndaj Kosovës. Kjo e referon rezolutën e parlamentit të Kosovës, nuk kujdeset as ta citoj. Pra nuk kujdeset as si të marr tekstin e parlamentit të Kosovës dhe ta kthej në tekst parlamentit të Shqipërisë. Vetëm e referon. E para, e dyta, është pak për Republikën e Shqipërisë që të fshihet pas rezolutave të parlamentit të Kosovës. Kosova është një vend me situatë shumë të brishtë ndërkombëtare. Kosova nuk është antare organizmave ndërkombëtar shumë të rëndësishëm nga OKB, NATO e gjitha me radhë, Këshilli i Evropës e gjitha me radhë. Kosova nuk njihet nga një pjesë shumë e madhe vënë avantare të OKB-së. E Shqipëria nuk e ka këtë kufizim. E pikërisht për këtë situatë të brishtë ndërkombëtare, Kosova ka që mundet dhe ka që thotë. Por roli Shqipërisë nuk është të thotë aq sa thotë Kosova. Një reagim të kufizuar, të brisht, në presion ndërkombëtar. Shqipëria është antare OKB-së. Shqipëria ulet në Këshillin e Sigurimit të OKB. Shqipëria është antare NATO-s. Shqipëria është antare Shitë Evropës. Shqipëria është antare çdo organizmi ndërkombëtar të sigurisë. Dhe Shqipëria nuk mund të fshihet mbas tekstit, të cilët me kujdes, me sforcim, arrin të nxjerrë rezolutë parlamentit të Kosovës. Shqipëria duhet buçista për Kosovën sot, jo të fshihet mbas rezolutave për të. Dhe mbi të gjitha, të lejoj të infiltrohen në këtë tekst formula politike, të cilat i prodhon, i ka, do t'i shkonin për shtatë Vučićit në Beograd. Akuza se është njësi terroriste serbe, vetëm serbe, është akuz minimaliste, është ajo çfarë dhe Vučić vetë ka pohuar, ka thënë Radoj Qiqi, serbet e Kosovës e kështu me radhë. Akuza e Kosovës është se është Beogradi dhe Aleksandar Vučić drejtuesi i operacionit dhe përfituesi politik i asaj çfarë do bënin. Të vendos një kufi në Ibër të Kosovës.
E Parlamenti i Shqipërisë duhet të ketë kurajë ta thotë këtë gjë vetes ti, botës dhe në çdo organizëm ndërkombëtar. Ky është kontestimi që kemi sot. Ju falenderoj.